Ideea este... Fuck! Este ce ai tu, bă, opă! Ora më sapo vini video, ok, sot një video speciale, do jetë video speciale me qencësh dhe vit i ri. Këtë video e kam bërë që shkurën, e kam bërë që shkurë, për që sot do e hedh do jetë video super speciale, o qëna do jetë prenku i parë që përbën këtë kanal, do e bëjë Renisi, që shu Renisi nuk është tani në dhomë, jo në dhomë, po nuk është tani në shpisë, ka ik me të shpisë dhe rime i vend për blerë të sa gjona, për vitin e ri, edhe do i bëj një prank se do i bëj prank se keni pasur në titull dhe në thumbnail, ai do jetë duke luajtur Fortnite, çuna do jetë duke luajtur Fortnite, do shkoj top 10 ose top 20 që nuk e di fare. Edhe un kam i unplug, do të thonë do i hesh kablin atë LAN-in e internetit dhe në erë do i ngjec internetin, do ket ping edhe deri do kam i ik troni, çuna kam i ik troni se ka shumë minat kur s'ka internet edhe i ngjec. Kështu që do ja tregoj se si do i bëj këto gjona të çunës, se modemin e kam anej afërt në ku do i vendos kamerat e tjera tjera. Por që para se me vazhdo kjo video, me qenë se është vit i ri, leta qëjmë 5000 subscriber sot, prit sa subscriber si jemi. Nuk e di sa do jemi kur t'i dhe t'kjo video, po që jena afer o quna, jena afer, leta shpërthejmë këtë kanal me subscribers sa. Edhe shtypin i zilin gjithashtu që qkojmë 5000 subscribers para se t'kaloj ora 12 edhe t'vi 2021, kështu që myten i like, subscribe, shtypin i dhe zilin edhe do ju them këtë vëndet. Do ju them këtë vëndet. Këtë setupin e kena levis që i ko quna se në hard modemi këtu e kena pas dom tjetër. Edhe tashi modemin e kena këtu quna. Modemi është këtu, edhe tashi se si e kam vu fishin e internet, prej që ndoshta ja vëj pasaj, por që vllai do jetë duke luajtur dhe kur ta lëvizon atë fishin e internetit tani, prej ta ul kët ekranin dhe ul kët ekranin në çuna, që mos duket, duket tashi lesht, nuk duket e çuna, nuk duket si që shqimin, nuk duket modemi kur shkoj ta lëvizon, modemi është këtu, nuk duket modemi kur ti bëj unplug, asë si që duke di, fishës internetit, vlajt do jetë duke luajtur Fortnite këtu. Kamera besoj do rri diku këtu o çuna. Diku këtu poshtë nuk besoj, nuk ka shanse duket. Ja ku është dhe Lamborghini që blem. Edhe unë do rri diku këtu besoj. A nuk e di fare, se di fare. Do shta vendos një kamer këtu. Edhe një kamer vend tjetër nuk e di. Por që presim Renisin dhe vendos kamer në vendin e vetë. Edhe letë presim Renisin. Të luaj dhe, mirë, të luaj tjetër. E, për zot, një jam level të tëfe, një jam shumë. Do, top 33, se janë të rëmë. Top 33? Kur këni ishtë të luaj dhe pas, ishtë për? O, më ka mytë, se jam nu. Ku të ka mytë, mërë pavë, ku të ka mytë? Ha? U dhe se pas, në ti për të më hëmë. Je për të më hëngër në burë. Mas! Qa, asë për të bëjë interneti? Po! O, qa fati! Imaginot këtë vrajtër. Jo, për jesë të Stormi! Jo, jo! Pakën kam i shilë. Ashtu të arë Stormi, what the... Po, së po këllë, që është të nërë. Po pra është e lidhë, opa i kusturëmë. Shko lëviz, lëviz. Nuk lëviz? Ta që ku lëviz? Qo, what the fuck? Qo më kishën? Më bëtë dzyshë. Jo! Mam! Më bëtë dzyshë. Po si të njitëm tu? A s'ke ndërtim? Kemë ndërtimë, pa. Po pëse bërë, më të fërë? Pëse bërë atë të treshë në po, kërë veç dhe në gjithëshë? Po anë thashtë e ishin shumë më buranë, ke prasyshë, po më pëlluj loj këto. Pëlluj loj, a disa super loj, e ke lujt njerë këta shëftë? Ja. Ke lujt, më nëzis ke lujt? Po, se ke shumë të ta. Po, jam të nëmë nëmë ta. Jam më shumë se ti në lujtë. Po, O, nënda! Nivel 200 da më dhe.
A du shi në një nuk e di. Nuk kam që hy. Në mame në lumi për viteri, dikur shumë. Pala? Po njësër viteri, e rrëm pa një. Po pra njësër viteri, e pa, vja rrëm. U, dhe futëm të kërora, të heqive që dhe i ponë e tjere. Dhe futëm të kërora. A, se për lume këtë lojen. E dy gjynë shtë gani. E u që afarë këtë. U, sniper. Sniper e këshu legendarë pa. Sniper. Gojnë. Po rreti. Po rreti. Po rreti, nuk pa. Ui që fati, taktikal, gol për kish. Pita shofa nisi shio. Ua të rafi. E myti për zotin. Pandaj s'ka internet apo? Pandaj s'ka na jer internet se nga kohë e keshe ose ka na i faj kompania. Ku ta dimra, ku ta? Nuk është se ka, se ka lidhje modemi. O, s'pëpunon! S'pëpunon pra? Sa pim? 57. 57? 57. Ah, 57. Bravo. Për pak i tu e vrarën, ku des? Aaaa, s'po përna! Jo! A mos i dhira, të ta një gjithi? Jo! S'po përna! Nuk po përna! Mirë që jërë dhe ta shi jo për dhe ratën. Për i qik. Desh... Do t'a bet timin apo e një? Jo t'i është. Po është si për fare? Jo! Ajo është si për fare? Kujdes ti, eh? Fuck! Qaj të bo, pal? Qaj të bo, mërë burseljojër? Qa pal? Se e thyve të vëjnë? Isha të sërë, pas të jë legendarë. Qa trap ishe? Isha taktika legendarë. Vija rrëtë mra telefonin në kokë. Mra telefon. Pe që i gërën se mërat në telefonin po. Prengu është të hecë super atëshuna. Shas më gjërë njësi. Prengu është të hecë. Këti pëse kam pëtë lukë në dorë. Po e kam se po isha me majtë këtu se mërat telefonin këtu. Për po më bësha kamerën. Mërat telefonin këtu. O, të kësha tip. O, o, o. Iku nga të nëtërini. O, që mërat. I ku dronë një shparinit fare. Nuk di pëse shofë në ju, kur kamera është këto. E më bukër pa. Do shkojmë tani, do futemi prapë dhe do heqim prapë internetin. Ok, le të shkojmë. Isha dhe në gjohëm, nuk di. Ho, Mërena, Mërena! Që bu një zhundë, më të fërë? Në bu me fiksime për zëdë. Në bu me fiksime. Jam bo me fiksime. Sa njerë s'ka aty, bre? Qërë dhe pa, Flori? Për pak u bujtë, ishe vrave. Kështë ishte shparë më duke. Po, mo! Mo, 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 mo! Djarë më vana. O, që lëdha për zotin. O, lale, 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 ikin nga trut. Bona dite kësha. Ikin nga trut. Bona shpaj për ikin. Që dhe më kërë telefonin kokë, bërë e i tri kësha të rrëtë lave rrët një. Ah, qa pavë që. A të ofri i për mi kazan. O, hajde ljoj, që dhe po mëri shire kur në kam. Që the? Se është të punu? Se është të punu? Levizir? Se ka fërde e u fërë. Se përë dhe që një. Dhe një fundit ka. Në shuaj, në shuaj. Oh, dis! Jo! Fuck! Oh! Të lisha internetin!
A mërë borë shi co, mëngë, bësi paset, futa në kështë pogë. Ja, ja, po më gjurë njerëzit! Që të gjurë? Njerë e aty. Ku e kje, më parë? Ku e kje? What the... Qa? Va! E, po prej të qiti, së më mundë, sa thash të jertë njerë, se shë aty... What the... E, a të arun e qikë? Prank! Prank! Osa! Prank! Fuck! Ai, tu, tu, tu! Kur kamera? Rri e pad, rri. O noob! Lut! A Marino, si ndihesh mas prankut? Shumë bed! Hamër pa! Sa kam të cuj, për që më kanë dalë brek. O lale, mirë desh ke thy tavolinën, për që ta kishe thy tavolinën. O, grushta! Për që qikë, si më kanë rra brekët. Kanë rra brekët? Nga nervat? I kanë rra vlajtim brekët të quna nga nervat, tuta të këtu i kanë rra. Gjënat. O, kështë në shmëse të këtë për qikë i prank që i bona vlajtim. A të për që jo prankë? Jo. A të për që jo? Si njërë, si njërë. Ti si, o, sa dali kamra e zonë, ti e rutri, ti e rutri ju. I këta në shi? O, kështë në shpëtë të këtë për qikë e vini që i bom... E e pala, në që i bom vlajti prank, ishte prank super. Në qëmë se dori mozë këtë video, bërë një like, subscribe, shtu i bërë në zile në rrë. Për vit 3, egzor vitin e ri, egzor! Pëllima dhe prankën, pëllima dhe ori i mi. Ku shko me të shopë? Po që në shpesit të këtë për qikë video, shihëm mi! Vit! Jo! Jo! Shihëm mi vitin e ri! Zuar! Vitin e ri! Jo, prit! Shihëm mi, vitin tjetër!